Telkom vjen me pako duo për zotri me zbitje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Hello guys, my name is PewDiePie. Alright, unë jam Shuki, sot si jena të lytë kur gjokë po basket, kejnë orë në petë si dje këtu dhe kjo fusha, që ishke e fusha? Qendra Shqipërisë. Jo, pe, qaj, qaj, bosi, ma. A ka dje ka gjokë? S'pe njofim, du të me i në Google pak me vetë. A petë jena të lytë pjesa dytë është, bëjnë video në like për me vazhdu. Ky edhi tha me shku edhe natër me lytë basket, kështu që du të aty këto video që ka i bëjnë paret bashkë, me pagu fushën për me lujt atje, apo i gjithona Nedi shkohet atje këshur atje shpirt. Nedi është ndimë si kamermanit. Po, shukit. Es tash, e ki ndimësu ekipën. Neli, i vogli i mali, e ndriti, i gjallë nati. Për në kutë që i pak, për s'kina shka me bot. Tash e kina një challenge tjetër, për gjujna këtë ka 5 rën, kush jep 3 rën dhe me ke kina me gjujt ka 5. Kush i bon mas shumë t'i e merë, Red Bull i drejnë e por, mas ne ajs lunë nga luna për rrën e dyta dhe për rrën e tre. A o mirë ashtut? A i dit pajtu shumë? Po. Pas guzojnë me thënë jo. Hajde. A di tash për ullim kamera poshtë. Dore që shtut? Për mos mit? A për ullim pak ma ofër më tukë. Ha? Ose shumë i qëtu që te kam. Ose dhe nërë. Jo. A për s'ka dhe të unë e prej? Me bo që të pesë në shka e gjymë këtë ka pesë e me Red Bullin. Ta një pesë që tjetër Golden Eaglin, që ajë slumë që e ka fituhet. A vë të arro? Qizë shumë i dash? A për gjymë? Pesë, tash për gjymë, pesë, dhejtë, pesë për pikën e për gjymë, pesë për pusha. Shka jep me shumë t'i marë? Jo, të arzojmë pesë për gjymë e mirë. Kuj ka jep 4, në këtë ka 2-3. A ma a petë ka me gjymë? Kuj e me Red Bullin, ta një pesë që tjetër. Po dhe? Jo t'i s'lujsh? Po dhe, po në që është të pasojnë. Po jo këqyre, tash për gjujna ka 15 pik. Na lujtë qëtu. Mune jam 8, kuj i merë non, kuj e merë të bullim. Na të mase lujna. Edi ka bu ma shumë t'i pik për i 3 roundeve, edi e merë të bullim. Po dhe? S'lunde, kuj pushime shkart. Qysh pa dhani me do? Mirë o qështë, mirë. Hale. Hale. Hale, kënë gjuj i parë. Hajt, qëko gjuj tash o njoni? A o mirë atë shyre ti si ekspert? Hajt, gjuj! Mirë, hajde! 3, 2, 1... A po gjuj në tash kush ka me gjuj një parë? Unë i pare këtë ditë që ti ma dhujë. E jo, po gjuj në kush me gjuj një parë, ja? Ose përshkoj në... Jo, me Meran. Meran, hajde. Ti ma dhujë. A, i vitu po po. Tash, jek përja fillojna me gjuj. Kush ka me gjuj një parë? Neli. Ha? Neli. A po shku këshyre apo shimë në këtë me Hajde, dojë. Hajde, njërin e shumë. Hajde, Sema. Po, shumë. A, omi, dhe që tua, po. Po, po, shijem për se trash, a? Ka e të shijesh? Piro, hajta. Po, gjejtë, hu, baba, hu, neli i pari, po, gjejtë. Hajde, gjejtë. Pes. Pes, to, pa i pari. Hajde. Unë i fundit, i para fundit. Neli. Jo. Jo, cara, neli, hajde. Hajde. Neli. Dizar. Dizar. Yes! Yes! Okay. Yeah, this is Deli, trombone Yes! Sir. I don't know. Alex, you free? Oh, no. Yes, sir. 3-0 for Deli. Kamerën që sa shkatur, bo. Hajde, Neni! Kosh? Rudin e por, Neni e ka hu. Shkojmë të e driti. 5-0, nën. Kena shpejta, nën. Kena, shkata, do. Soki, o ty, apo me sy. Opa, na fali. Jeci, Soki. 2-0 për sotri e driti. Shkojmë për... Opa, 3-1.
3-0, a? 3-1. 1-1. 4-1. 4-1. Edhe një dhe shku. Një rund kjo ka fitu. Pak e pas. Po për juve, alo, që se vini dhe. Ate me gjedrum, vi me pik. Oooo, kje qëra? Një një. Ka përshku Red Bulli, po ta merë shoki Red Bulli. Që... Qyra kam? Dy, dy. Qyra mune vitu. Dy, dy. Aaaa. Tra dy. Ha? A përshi e të përshi? Kërë të përshi. Mësë ato vërë shumë. Ha? Mësë ato vërë. Pak bërë të nëjra dhe me këtë. Saj ki, dhe të gjuj. Po tërgjyte, ti pikë qëtu. Mëshjet kush? Po të miro. Ajde, zavra e me, sa e ki? Po dhe një shumë. Po të dhimë. Besti. Ajde. Besti. Ajde, sa e ki? Ti, olë. Na, qëki, unë e qëmë. Po në mune me të njëmë, këmë qëtë. Ajde. Jo, s'ka dhimë, dhe s'ka. Që kus të dashur, jemi që tu të sezaj i shuzori, qaj? Surori. Surori. Edhe une po të toj, zara. Bip. Nuk i vija, shuk i. Nuk i nga me i gjithë. Qysho ajo? Anulloj ato. He? Anulloj, anulloj. Anulloj. Kuna të atë propitje? 5-1. 5-1. 5-1. 4-1, he? 3-1. Qysh 2? Dë gjutje një shumë. Jo e bashkë përre? Po një dy një. Dë gjutje një kosh. A. Gjitë. Tre. Ku? Tre një. Me mu kam e veqë. Po ti! Po të vipo hile të kika shku të e përdushin se hile. Ta tre një, a. E fondi. E fondi që ti. Ano, bërre. A, dhe. U bërre. Oma. Kua! Me mu shuki e barat. Sa e kina ti? Ka një gjurë. Ta është ty, vëllë t'je marrë, ja? Shku e marrë të vëllë. Gjertë? Ooo, e ka shku një. Jo, po unë e përgjuj, ta një përte. Një një. Një një. Ku, ku, tre. A qështë të qështë i përshë a gjithë? Sa frekë të tokë, ha? Hajde, të damë. 4-2. 4-2. Këtë që trullë? 5-3. Sa i ki? Fitova. Fitova. 5-3 janë e gjithë këtë këtë këtë. 5-3. Jo, qalo për këto, na këtë këtë këtë. Jo, me pink të këtë këtë. Me 3 pink të këtë këtë. Ti sa i ki? 3-3 rëndëve të qipë sa pink të këtë. Ajde, dhe li ti e i pare. Neli 0. Neli! Neli! Ele, ele, bravo! Neli! Hajde, hajde! Dynjo! Je, je, u shok, unë jam shuki, je, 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 je! Rinjo! Kodë njo? Nesmë të qenë! Kodë dhe në të bëjë. Pas një, një pik për. Ja, ne, një kosh. A një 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 tango për pip një. E një pik i të bëjaj. Njo. E dhe të kush e i këllon? Njo. Dy! Yeah! Yeah, yeah, yeah! Tre! Tre! Kater, tri. Njo, mo? 4-2. 4-2. 3-3. Njo, njo, se gjelon 3-3. 3-3, kej t'i go. 3? Njo, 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 Dhe bashkëm të e pine kështë të da. Co? 2-0.
Jena këtu të jena mana show shuki. Edhe për shkojna, sa pikin këm? Ja. Do pija maj dashur. E dikë me u zemra e bu, qa le pikë qa të poshë? Një vija. Vija. Po për të për prom ty. Shkojnë për të tje. Shkojnë për të tje. Sa i këm gjyë, dy gjyë tje, pika dy. Pika po? Jo, një këmë harë. A, po, pisa një këmë harë. 2 pikë këmë. Këmë dhënë gjë. Këmë dhënë gjë. Këmë dhënë gjë. Të pusaj këti? 3. 3 rëndën e pare, këmë? 3. Yes, po këmë bërë në shonë, sa këmë dhënë gjë. Top një shë. Jo, të shonë dhënë. Ode. Video? 1. 3. Me rëndën e pare. Kur i këmë 2. Ade. Sa gjutë i këmë? 2. Ta shështë kjo për 3. Hajde zama. Hajde shpirt. Hajde Gjoç. Unë ta. Jo, jo. Unë do të shkoj. Trenjo. Hajde. Po, unë. Ah, zama ja. Ah, shpirt. Etë. Oh! Upa. Çao për tash po. Hë? Tash. Ne tash. Gjoç. Traj kopi, ha. Jo, za. Gjoç, gjoç. Gjoç, gjoç, gjoç. Gërë? Vo shumë. Gërë, gërë, gërë. Ndaja me. Gërë, gërë. Ja, shpej bëjshë të masë të tëtë me ile. Kemi fitu si këtu, nale. Kërë një. E fundi. Hale zemrë, zemrë, zemrë. Për ty. Sa i ka bo? E ka këtu, ja. Neni, ti sa i kisu kjerë? Hajde. Si ata pacienta ti si ndalën. Hajde. Hajde, rritë, për të trovë. Kod. Hajde. Hajde, për një.
Pse s'ku fitu ora? Po ti si kjo bish. Et s'ku recet me po publiku që ka bërë Red Bullin. Ava, ava, kështu, ava, atë butin. Që ka muziket. Ton, ton, taran. Ton, taran. Kjo e ka fitu Red Bullin. Tek po. Në atë prajsh që kisha më do. Da. Se në ka kote i gjerë, a krejt. Ta shpo gjujnë apet? Atë ka një trajsh për gjujnë krejt. Ha? Ka një trajsh. Hajde, kush e e për e për. Mo, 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 mo. Po nuk shijet. Nuk shijet. Hani lë. Diska bani, gjuni ka tre gjujtje për të tupit. Ziri jetë më shumë të i? Jo, për jo. Hajde, shumë gjujtje. Se ka shkel vijet? Vija, se ka shkel? Së ndërke. Skel? Skel tërë. Hajde. Ej, kikin një për vërë të dhe ajstia. Ha?
Hajde shko, dalin e dytë tare. Hajde për ju këta. Hajde. Zgjeva cilin pe dush. Hajde, bjeri këtëra. Jo të dyja se të dhe në bërshit. Best of trap për shkëra, kush jep i treve, aje. Prit, prit, prit. Prit, salla se ka qitë kamera, më gjujt. Afro ma plena. Tre, ti tre kjo kini me gjujt, kush jep, që e qita? Nel, tre gjujt. Tre gjujt. Ti, piqa ty. Një. Oh, i du, le, ka foka. Hajtë se pina nani, jasë një, ajtë tim. 2 Bravo 3 Jeli Hajde Sofia Kina me ta fitan një të porti Kush Kje Hajde E drit E drit Jo Je u shumë një kërët Je Se, a ju kiti ushtru proba? 2 Edhe Gjuj A të dhe ka njoj kini Ka tre Gjuj Shpedo kjo Ka dy Ka dy Ka dy Ka dy Jo Ka dy Edhe njo ne Edhe njo A dhe në regjia kish njo Pas me shupin një lëk kushin Jo Elle, devi scott. Io mezzaro. Devi scott. Tu mezzaro. Sto scolo ne giù da qui, puoi dire. Due di, lo si aprisci forte. Qatë emocionë, vëse qëtë, vëse qëtë Që e Allah këtë një? Sto lidhe Sto lidhe, ma, me të gjithë një Tan tan taran, tan tan taran Shlekta Qëma këzibi ka pas, ajë ta shokë shimë, ja Tungë Ajë shokë shimë Ecë ka, ecë ecë Një për fund, dhe Ecë, qëtë, dhe Louis Vuitton Ecë ka Po, gëzimi, bravo, nejli Aaa, unë e ti shok e pina ka një asi Dallu, ka dole bëzë mërë, mosu gut, mosu gut Po, po, me tëpë, mëse prej Shok, qaske për këtë video e kina fitusin e por Po, ti Fitusin por, fitusin dyt, fitusin tret Ti i ka tje Jo, unë, ku për tishtë dole është në kalinet bugë Po dhe? Ta shopu në gjizon mërë Mira Mira Oke, shok Qaqke për këtë video, nashta e kini këshyre në fund E marku në Red Bull gani Bëjnë një like, bëjnë një subscribe Edhe fitusin e kina, venë e parë është Shoki drejtori Vesryza Edhe qështë ashtë në filim këtë po ditë me lujt Venë i dytë është
Edi Osmani, edhe vend i tretë është Neli Vogël. Si më pas ditë këtë që kina bleni kësi që ka me fitu. Qofse doni me vazhdo shku një poshtë në koment, po na kina me shku një natë këta thanë të fusha atje. Qysh është puna fushës? Park qytetit. Park qytetit. Te parku qytetit. Qka e bënë këtë video parët edhe shtojna edhe go atje. A unë edhe gjalli edhe ndrit i sens kina fitu. Qka e bënë? Në ashtë ta fat kena erave tjera. Ju dua shumë shivi në vitet e rozë. Puq e keni. Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me dy receivera dhe dy fishe internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 149 euro në vit.